Në një prej studimeve të më të fundit, rreth orientalizmit në pikturën europiane, është shkruar se tabloja baronin me kostum shqiptar e piktorit Thomas Phillips, që unë mendoja që profesor Karagjozi do ta paraqisë para meje dhe nuk u ndalë më gjatë, ka qenë një nga veprat e para dhe më të rëndësishme në trajtimin e temës së lindjes nga artistët europianë. Dësa për temën shqiptare, kjo pikturë duhet konsideruar si piknisja kryesore nga unëzitën shumë autorë të huaj në rizbulimin e Shqipërisë. Përveç tre tablove të Philipsit, njën e disa kopje o për imitimet e saj. Më një ora është një gravur e piktorit Finden, që është tampuar dhe botuar në shumë kopje, si dhe një piktur nga Michel Hopper, në të njëtër kostum dhe nga njëti artist, pra po nga Thomas Phillips, është pikturuar në Londër dhe koloneli angles George Vivian, në të njëtën kohë dhe në të njëtën studio që u pikturua dhe Baroni. Kreu i romantizmi frances Delacroix ka shkruar në ditharën e ti se kur lexon dhe Baronin dizaj i tëri për të pikturuar, dhe data këti i shënimi përkon me disa nga krimit e ti me temë shqiptare, kuptohet pasi kishe lexuar Chart Harolin. Koro pikturoi Hayden dhe portretin e vajzës shqiptare në të njëjtën kohë me Delacroix. Më pas morën rrugën drejt trojeve shqiptare për të pikturuar apo fantazuar motive shqiptare, kuptohet të nxitur nga Baroni, edhe autor të tjerë të njohur si Schaeffer, Jerome, Cartwright, De Camp, Woodville, Valerio, Çermak, Jovanovic, si dhe shumë artistë të tjerë nga vendet të ndryshme të Europës. Por një nga piktorët më të njohur, ndoshta më rëndësishmi në trajtimin e temës shqiptare, që u nxit nga Baroni është anglezi Edward Lear. Ende nuk i dihet numri i saktë i krimeve të tij me motive nga vendi ynë, pasi pjesa më e madhe e tyre janë të shpërndarë në galeri dhe koleksione private në Europë dhe në Amerikë. Deri tani ndjen mbi 100 vepra ku bën pjesë tablo me ngjyra vaj, akuarele, litografi dhe vizatime, që paraqesin kryesisht peizazhe si dhe portrete apo dhe figura të plota me veshje kombëtare. Një koleksion i madh i krimeve me temë shqiptare të Lirit ruhet sot në Universitetin Harvard në Amerikë. Veprat e këtij piktori, veç vlerave artistike, ndryshe nga krimet e bashkëkohësve të tjerë, kanë dhe vlera historike. Në disa prej peizazheve të Lirit janë përjetësuar monumente arkitekturore që sot nuk ekzistojnë më, si ura Baçalliku në Shkodër, akuedukti në Gjirokastër, dy kullat rreth Kalas në Elbasan, si dhe disa ndërtime të tjera. Krimet e Lirit mbeten kështu si imazhe të ralla apo si të vetme dëshmi figurative për ato monumente. Në tetor të këtij viti është përvjetori i 160 i udhëtimeve dhe pikturimeve të Lirit në Shqipëri, 120 vjetori i vdekjes së tij, si dhe 10 vjetori i krijimit të shoqatës miq të Eduard Lirit, që u krijuan në Tiranë nga një grup intelektualësh të njohur në vitin 1998. Në Londër së shpeti del nga shtypi botimi i 4 i librit Ditarit e Pektorit Peisazhist në Shqipëri, ndërsa një kompani filmike britanike sapo ka përfunduar filmin Aventura Eduard Lirit, që gjithashtu mendohet të shfaqet së shpeti edhe në Tiranë. Ndër veprimtaritë e tjera që do të organizohen gjatë këtij viti nga shoqata miq të Eduard Lirit, me rastin e përvjetorëve që përmendëm më sipër, do flasim më gjerë rreth jetës dhe veprimtarisë së tij, ndoshta për në këtë salë.